Në Pogradec, kjo fundjavë e populluar nga vizitorët vendas i kishe munguar qytetit aty kur resurset natyrore harmonizohen e ndërthuren bukur me njëra tjetrën, ku mund të shijosh një lishen i cili ka bukurinë e tij me vijën breglishenore nga lini deri në Tushemisht. Vizitorët e shumë nga qytetet e Shqipërisë kanë zgjedhur si destinacion plazhin e Pogradecit, ku i gëzohen jo vetëm si qytet, por edhe për liçenin i cili kushdo që hyn në ton ka bërë çdo kusht të vijë ta vizitojë vit pas viti. Vija Breglishenore këtë vit ka marrë një zgjerim, edhe pse ende vijon që 80% jetë plazh privat dhe 20% plazh publik, por ky i fundit kishte mbledhur pjesën më të madhe të vizitorëve, të cilët i gëzoheshin rrezave të diellit apo shëtitjeve me varka. Ajo çfarë vjet e re është se qytetarët e Pogradecit, por edhe ata vizitorë që kanë bërritur në këtë qytet, të respektojnë distancimin social. Televizioni Sot Shtatu përqendrua edhe në hoteleri të këtij qyteti dhe disa biznesmen shprehen jashtë kamerave se turistët e huaj janë të interesuar për të ardhur në këtë qytet, por i pezullon ardhja pasi ende nuk janë rihapur 100% udhëtimet ajrore apo ato detare. Të vetmi që e frekuentojnë janë vizitorët nga vendet e ndryshme të Shqipërisë, por edhe këta të fundit zgjedhin që të vinë vetëm në fundjavë. Shëtitoria, por edhe plazhi këtë të diel, ka marrë një vëmendje e cila pritet që Pogradeci t'i rikthehet turizmi i munguar.